kemi konstatuar se kjo situatë është mirë orientuar dhe mirë dirigjuar pikërisht nga VMRO, e cila në kontinuitet, me thonë, tu ka qenë edhe sinimi fundit në shpallin e gjengjës të jashtëzakonshme, dhe vetë mos vënja në funksion e kuvendit, atë është edhe qëllimi primar. Në prandaj me të drejtë edhe në sistitar në përgjithsi, kemi të drejtë të shqetësohemi, për arsye se nga momenti që nuk vihet në funksion kuvendi, gjithçka mund të ndodhë në këto situata. Duke i ditur edhe indikacionin paraprake që e vetëm ja gjë që mendoj unë nëse do tjetë funksionale ti karakteri dhe duke ditur pozitat agresive të sigurisë së përgjithshme dhe qëndrimet e presidentit të shtetit, po ashtu dhe të partisë VMRO, kjo do tjetë shumë fatale për ne si qytetarë, me gjitha të edhe vetë për ata do tjetë fatale, para si se koha e luftrave, koha e krizave, koha e viktimizimit, ja shumë fresta dhe kjo nuk kupton që pikërisht kjo parti asgjë nuk ka mësuar nga e kaluara dhe vua që kanë qenë jashtëzakonisht të mëdha. Po këtu është pozita tjetër e rolit depozitës së shqiptarëve, që janë treguar shumë vigjilent. Ndonjëherës asnjëherë është herë e parë që sido që të jetë shqiptarët dalin me një gjuhë të përbashkët dhe të mbanin qëndrimet e këtilla të përbashkëta. Për sa i përket qëndrimit politik, ndërsa për sa i përket dëmit, ju shihni për 56 ditë tash me që thuhet në aspektin e përgjithshëm se ka ngërç institucional, shtetëror, juridik shumë rëndë, unë ju garantoj që nuk ka asnjë ngërç të kësaj natyres, përsa i përket të drejtave të përgjithshme funksionale,